Kjo e Jo, vujtja, që drama që e kjo këtu është drama, ku i bo, të lenë me një kuptu veç dy sene. Kjo ose realisht është të bo lojë dhe u hi all in, pa marrë parasysh çka do pasojat. Do me thotë, më falni, është hi plus. Ose është hi all in, o vlla, ose realisht është një problem të kjo që mas pari nuk ka self-respect edhe është në gjendje ku me di qa i bën një person që kjo hala e dën, po folim kështu më hapër, kjo është në gjendje prap me ju kthy. Tash të kë, ose është lojë që u hi all in, pa marrë parasysh koston, ose thjesht është problem, ky është problem realisht. Është problem, o vlla, se nuk është shembull as për jashtë. Me ju kthy ti për shembull një mashkulli që të ofendon, që s'do me pas kur gjo punë me ty, që të kallzon që s'do me pas punë kur gjo me E ty. kallzon ti po po ti se- t'njëjtën kohë dhe limi i jep O, Lodrim. hapësirë me ngacmimet që ja bën aty këtu ka një herë. Kallzoma ti po Se e dim për shembull që Alba me një pelojm, se kum pa, po me një sy, Alba në imagjinatën e saj e sheh si hapësirë. Qa, Lodrim, Lodrim, Amulimi indirekt e bën, dalçe. Lodrim, E bën. Lodrim. Po ty s'pengon ky sen? Jo. Lodrim. Po si më s'pengon? Pse të më pengoj? Po si, a është limi mashkullyet për shembull? Jo, më limi nuk është mashkullim. S'është mashkullyet? No. Po a jeni bashkë që tash me limin jo? No. Si bashkë? Fidanzati. Jo, në atë aspekt, se fidanzati ti përmeshet fejum, po a jeni në lidhje pelojmë? No, lidhjen do ta bëjmë jashtë në Kjo qoftë se do është jetë. Qashtu, kjo është në attraction. Pun kemi ne. Attraction, Këtu kjo brenda të bëjmë pëlqimi. Një lidhje. Okej, po, Seriozisht. se di, thjesht, ju jeni Thjesht I'm bashkë. enjoy the moment. Enjoy the moment With dhe bla Limi. bla bla. Okej, po për shembull, do që nëse ti je tu enjoy the moment with Limi. Si. Edhe nëse Limi e ngacmon Alben, ty Ç'të s'pengon? bën tash? Pa Ç'të bën? s'pengon? Jo. A do më jetë prish kjo? Pas kam fut brenda. Oh, Si besoj. dihet. A thu? Se ka shumë raste që në dëgju se ti harroj kështu. Kjo është që e kom asaj e pa bla. dhëmbë. Jo, kështu është E qofë se tha, ti edhe që tha. kjo Alben e pron me fitu finale, atë unë s'jam të të kuptu. Jo, bre, s'ka të bëj kjo. O, të ka vazhdo lojë, vazhdo Thjesht po du me kuptu një sens, seriozisht. Tash ti të luto ki mu kthy. Jo, po nuk jem unë, se unë për A ja dikë mos që jam? unë, Me vëmendje jam ty do me në thënë, dëgju. duhet të kesh lidhje me dikë që ti jesh xheloze për dikë. Po kjo Apo jo? që... Po Do kjo thënë, unë që... e kam shef, jemi Po shumë qa mirë është kjo për shembull që bashkë. jeni të e bo te Limi? Njohje, drejt lidhjes. Po, Po njohje. okej, po a nuk e ki problem Çdo ti për gjë do shembull ndodhi nëse- jashtë, nëse do jetë. Nëse Po, no, po, va po të bene. kuptoj. Ko- Po të kuptoj edhe s'po të kuptoj realisht. Çfarë do të kuptosh? Përke No, ju do a një di so- dini diçka që as unë nuk e dua. Unë nuk dua lidhje, rega. Okej. Që të jemi të qartë. S'kam ardhur që dua të lidhem me dikë. No. Okej, do me thonë ti Unë jam e e lirë. bën këta just for fun, edhe për shembull nuk e ki No, no, it's problem. not for fun. Po e bëj me dikë që unë e kam shef, e kam pëlqyer dhe erdhi këtu dhe si thot, I enjoy Po, the që moment. sa nuk muj me definu me një farë mënyre. Unë jam kështu, unë nuk dua unë të kem dikë afër, nuk kam po, ama nevojë nëse të kem ti je dikë me dikën afër. drejt njohjes, nuk besoj që Okej, kish po pas kjo ke do pas ndodh edhe një- jashtë, tu brenda nuk mund të them asnjë gjë. Po pa marrë unë. parasysh, Tu brenda është- nuk llogaris asnjë gjë. Jeni ju dy bashk. Do me thonë ti me qitë person me nën për jashtë. Apo, me limin. Po. Ti e njeh limin për shembull që me një farë mënyrë e pranon edhe ky që është playboy edhe që Si? e ka pranu që Po. prej në vitit 3 qa prej nëntorit Po. ta dhjetorit ka qenë me 200-300 femra. Ty Po. për shembull s'pengon ky sen? Jo. Pse duhet të më pengoj? Jeta e ti private. Po ama nëse ti hin me një lidhje, e limi Po vazhdon nuk jam në një Po lidhje. nëse unë. futesh, Nëse, po thot nëse jashtë. futesh. Pf, Jemi dy karaktere shumë të ndryshëm që Ama nuk më e veç një pyetje, nëse ti jashtë hin në një lidhje me limin, e lejon prapë që ai të ketë femra tjera? Tani, ato janë gjëra që ai duhet ta stopoj këtë gjë. Po të për çta po du me e thonë, po Po edhe këto nëse gjëra hin- s'mund t'ja stopoj dikujt të brenda, që Po, ama, ne leja ne se- po leja bëjmë një jeni të njohje shku me drejt dikë, një unë po bëj një lidhje, njohje ama. me dikë që nuk e di fare se si është jashtë. Po ju njiheni që 5 vite. Po. Po nuk është se jemi jetuar ne 5 vite, ne vetëm kemi 5 vite çatuar. në Tiranë me një vend, edhe mos mu taku, unë Kur shoh se mi pak. taku? Jo, bëj kjo i besoj, i besoj. Rega, unë nuk gënjej, I unë besoj. se kam problem të them e Do kam të si taku besoj këtë që e djalin. pasha A di ço Edhe puna? s'them, e kam problem se kam taku Unë djalin. as I besoj. besoj se nuk jam një për kur gjo. Unë edhe unë i besoj, Unë e po. di, E unë as shkoj, nuk po të shtirem njëjtën që jam kohë- ndryshe se kjo, as nuk gënjej, nuk Po- di, edhe besoj që edhe ti e di. Që unë nuk jam, kështu që mos e mendoj që unë po gënjej në një gjë. Po është Edhe nuk je stratege. Unë e di që ti si në zonë me rrajt. Për derisa Po. vjen një mashkull dhe për dy ditë ti e krijon një afirmitet. Normal që e krijon një afirmitet, sepse kjo gjë do ndodhte jashtë, prima po, thjesht jetat tona nuk janë gjetur. Po. Në këto 5 vite, u kena harru mo, njëri tjetrin. Aj. Unë këtej, ajo ndej që i ka. Mos e Po, po. besoj që dol që aty Pero, rrajt. erdhi- Thjesht është Jo, jo, diçka jo, e o pa. thjesht doket Po, e është e pabesueshme. vërtet. Po është diçka e, që iku na interesi i të dyve. Ai jetën e Ama, vet, unë jetën time, Qëre, jashtë. ti pa marrë parasysh paragjykime ose çka do që thonë ti Jo, vendos me konë që kjo, fare, e di po. këtë sen. Po thjesht doket e pabesueshme të e pas parasysh sa shpejt Që keni s'jemi taku klik. kur, kur, kur. Ju Mund të njiheni jemi që parë 5 në një vite. klub, kështu na Po a larg, ditë po. për shembull që e the jo të shtëpia Limit aty poshtë ato to. Po unë e di ku jeton Limi. E di tërë Tirana ku jeton Limi. Limi është famous, ragazzi. E njeh edhe Benita. Kështu që edhe ti e di ku Po jeton. bro, kjo ka shku me Pse? ta Instagram, se Rrjetet taku, sociale. o bro. Jeton, nuk e Rrjetet di. sociale No, kanë hedhur ku foto, jeton? unë e di shumë ku jetoj. Nuk ka nevojë fare ta pyes. Edhe E ki di shku ku në Instagram jeton, me ta. Ke qef ti të xhamat, poshtë unë e di se unë pi kafe. Poshtë. No, unë Kjo s'e di është ku të jeton, kolegamento. thjesht e di Unë, kush në është qoftë se du me Limi. gënjy, Mu nuk ka birë që të ma nxjerrë një fjalë, po du të gënjej. Okej. Një fjalë nuk është Nga ta shpëton. unë e që pëlqen me ty jam. Capito? Unë nuk gënjej, o vlla. Për çfarë do gënjej? Nuk e kam taku kurr. Shoh se Po jam apo apo më kupton se pse doket e pabesueshme. duket e pabesueshme sepse Ka do senet në heshtje. Shpejt. s'ka ndodhur asnjë gjë shpejt, kjo gjë do ndodhte edhe jashtë, nëse do të takoheshim, o do kishim ndejt bashk. Sepse ishte një gjë shumë kohësh. Po. Okej. E keni pas qef të dytë, nështë, Si. okej? Po. Si ka... Thjesht ndodhi këtu, okej, el ka, te kamera, Jo, që unë Edhe nuk e kjo kam i ka do problem vjet, fare. edhe kjo i ka do vjet se Unë ruhet. jam No, 15 bravo. vjeç, jam 31, bëj çfarë du Bravo. unë, jam single, raga. Hello. Çek këta, çek këta Bravo, së do, jo, çek As nuk më vina as të zor Çek këta fare, së pra. do, Ti e bën para kamera. Qa bën? Ruj, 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 se dikush i kuptusin e ruhet. Dikush ruhen që ta dish ti se Okej. si janë jashtë, janë kështu me kështu. Yes. Capito? Kështu që unë s'po bëj asnjë gjë. Qa, pse po puthi çun, lash nam? No, raga. Një ju. Nuk lash nam. Name janë... Shumë, 100 milion views ma shumë, ka hec audienca, këtë në rregull, o. aty Amore, dakord. audienca ime ka hecë shukur unë kam fut këmbën këtu. Si që kam audiencën jashtë, edhe pa u fut këtu, më shtuar Ta uroj. normal edhe grazie mille. Inshallah, shukur unë jam inshallah futur, një miliard, bravo. A unë e kam arritur atë që dua. Qarto. Ashtu si e ke thënë ti, Presion mos ki. presion? Presion do më thonë, s'ka të vjen mirë se vjen, o çashtu. Certo. Çashtu Raga, pi tham edhe unë këtij, thjesht I enjoy this moment, për mua më duket si ëndër. Çashtu.